Vazhdojmë informacione të tjera, 4 të suspenduarit nga Instituti Mjekësisë Ligjore për shkak të zhdukjes së mostrave të Astrid Deharit raportohet se janë kthyer në punë në bazë të një vendimi të komisionit brenda institutit. Do të flasim tani drejt për drejt me zëvendësdrejtorin e Institutit të Mjekësisë Ligjore, Ditor Haliti. Zoti Haliti, mirëmbrëma, spari, a janë rikthyer në punë 4 të suspenduarit? Nëse po, në bazë të cilit vendim? Mirëmbrëma. Po, të katër suspenduarit të cilët ishin suspenduar me një vendim të Komisionit Disiplinor me 8 dhjetor të vitit 2022, janë rikthyer në punë dhe atë së pari është kthyer zonja Anila Lakna si teknike e laboratorit me një vendim të Komisionit Disiplinor i cili ka rishqyrtuar lëndën në fillim këtë viti, ndërsa tre të tjerët, dy kimiste dhe toksikologu janë kthyer pastaj me një vendim të Komisionit të ankesave me 27 janar të këtij viti. Pra, si që e dim, në brenda Institutit Mjekësisë Ligjore kemi dy komisionet të cilat veprojnë, njëri është ai disiplinor i cili shqyrton procedurat e iniciuara disiplinore, dhe kemi Komisionin Ankesave si shkallë e parë ankesave, i cili pastaj i shqyrton ankesat të cilat janë të drejtuara drejt këtij komisioni. Zoti Haliti, deputeti vetëvendosjes Haki Abazi hodhi akuza javën e kaluar se ekzistojnë video incizime që dëshmojnë se kush ka hyrë te frigoriferi dhe i kanë nxjerrë mostrat që kanë qenë të vendosura nën mostrat të tjera. A janë këto video, vai keni kontroluar ju? Jo, ne nuk kemi pasur çështje në këto video. Këto video janë marrë nga policia Kosovës, sigurisht me urdhën e prokurisë speciale, dhe ata janë duke i shqyrtuar videot për të cilat po flasim, dhe ne nuk kemi asnjë informat nëse ka ndonjë regjistrim apo ka ndonjë fakt rreth asaj se kush i ka marrë këto mostra. Po ju, zoti Haliti, a i keni kontroluar videot apo stafi që ka qenë aty i ka kontroluar? Ma shkurt, a ka video incizime nga Instituti i Mjekësisë Ligjore? Ne kemi kamerat të cilat e survejojnë, dhe me thonë, hapsirat të imbëllës duke përshirë ato të laboratorit. Ato incizojnë serverat tonë, të cilët, po them edhe njerë, janë marrë nga policia, ne nuk i kemi parë. Vetëm policia për momentin ka çështje në ato video dhe vetëm ata mund të na thonë nëse ka diçka konkrete lidhur me këtë apo jo. Mirë, zoti Haliti, të faleminderit, urojmë që të zbardhet e vërteta e kësaj ngjarje. Faleminderit.